Në 24 orë të fundit numri i viktimave si pasojë e COVID-19 është ulur. Kështu sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 6 persona kanë humbur jetën, ndërsa 2993 testime kanë rezultuar pozitiv 493 persona. E megjithatë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel të gjithë qytetarëve të mos e ulin vigjilencën dhe të vijojnë të zbatojnë rregullat për parandalimin e COVID-19, si dhe të vendosin maskat mbrojtëse në çdo ambient jashtë shtëpisë dhe të shmangin grumbullimet. Sa ka që raportohet se në 24 orët e fundit janë shëruar 557 qytetarë, duke e quar numrin e të shëruarve në 89.456 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në spitalet COVID në Tiranë dhe 3 spitalet rajonale po trajtohen 327 pacientë, 18 në terapi intensive, nga të cilët 7 janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, 6 qytetare kanë humbur betejën me COVID. 4 qytetarë nga Tirana, 1 nga Vlora, 1 qytetar nga Librazhdi, të moshave 64 deri në 85 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve.